Banori Talit me deklaratën e Azemit kur thotë: "Më ka rrahur babai." Azemi dhe Ylli kanë debatuar me tone të larta brenda shtëpisë të Big Brother. Ylli ka nisur i pari debatin teksa imiton Azemin kur ka treguar një pjesë nga e kaluara e tij për dhunën që ka përjetuar nga jati. Ai tallet me këtë fakt dhe e përdor si dobësi kundrejt Azemit. Po më dridhen këmbët, më ka rrahur babai shumë. Azemi ja kthen duke thënë se është dridhur nga frika kur ka parë gruan e tij në shtëpi, pas gjithë atyre gjërave që ka parë. Mos më thuaj mua gjëra për femra kur ti dridhesh vet. E po dhe ti s'duhet përmendësh gruan time. Ti po përmend emra që për mua janë me vlerë. Babai më ka rrahur shumë, e përmend dhunën e kaluarën time, sepse ti përmend gruan time.